Edicion e nisi me një lajm dhe ngjarje të rëndë të ndodhur brenda gjykatës së apelit. Gjyqtari Astrid Kalaja është qelluar me armë zjarri brenda sallës së gjyqit. Burime për Ora News kanë bërë me dije se është gjyqtari Kalaja, i cili tashmë është jashtë rrezikut për jetën, megjithse plumbi e ka kapur në këmbë. Po ashtu mësohet se personi i cili e ka plagosur me armë zjarri është arrestuar menjëherë nga forcat e policisë. Ndërkohë, deri më tani, ngjarja dyshohet se ka ndodhur për shkak të detyrës së gjyqtarit dhe ka ndodhur brenda sallës së gjyqit. Po ashtu mësohet se personi i cili ka plagosur gjyqtarin me armë zjarri është arrestuar menjëherë nga forcat e sigurisë. Si që shikojmë edhe nga këto pamje, nga vendi i ngjarjes pranë gjykatës së apelit, ku ndodhen forcat e rendit dhe të policisë pas ngjarjes. Ndërkohë, ne do të rikthehemi sërish kësaj çështje në një lidhje Në fakt, kjo ngjarje është rasti i parë në të cilin mësohet se është qelluar brenda gjykatës. Ndërkohë, në këto momente, në ngjarje kemi edhe arrestimin e një personi ku në këto pamje aktualisht është duke u shfaqur arrestimi i personit i cili kreu plagosjen e gjyqtarit në sallën e gjyqit. Përveç se është një ngjarje e rrallë dhe e rëndë, është një ngjarje e cila shënohet për herë të parë, ku brenda gjykatës së apelit qellohet me armë zjarri një gjyqtar e përmëtepër gjatë procesit gjyqësor. Siç e thuam edhe më herët, këto janë pamjet e arrestimit, megjithse deri më tani ende nuk kemi të dhëna të mëtejshme se cili mund të jetë autori dhe se për cilën çështje kanë qenë palët në proces. Megjithatë, këto janë detaje dhe të dhëna të cilat pritet të mësohen në vijim. Duhet theksuar edhe një herë se ky është një sulm i cili shënon një agresivitet dhe sulm ndaj drejtësisë pavarësisht pretendimeve të palëve. Ndërkohë, autori është kapur menjëherë pasi ka kryer aktin. Pamjet tregojnë se arrestimi i tij ka ndodhur menjëherë pa u larguar nga salla e gjyqit. Siç shihet edhe nga pamjet, autori është ndaluar në rrethimin e gjykatës së apelit, duke mos lënë mundësi të largohet prej aty. Ndërkohë, kam në një lidhje të drejtë për drejtë sa i përket sqarimit për më tepër të kësaj çështje kolegun Edison Vatnikaj. Edison, të përshëndes. Çfarë dim deri më tani? Ngjarje e rëndë është regjistruar në fakt në gjykatën e jurisdiksionit të përgjithshëm të apelit në Tiranë, ku është plagosur me armë zjarri gjyqtari Astrid Kalaja, gjyqtari i cili po shqyrtonte një proces gjyqësor pikërisht në shkallën e dytë, ku një person i cili është palë në këtë proces i ka qelluar me armë zjarri. Nga
ana tjetër, në fakt edhe raportohet të ketë marrë plak të shumta nga arma e zjarrit. Në fakt po prit një konfirmim zyrtar nëse ndodhet akoma në faktën në gjendje të mirë shëndetësore, por raportimet e para flasin për një gjendje të rënduar, të si pasojë e armëve të zjarrit, ndërkohë që nga ana tjetër policia ka bërë të mundur ndalimin e autorit dhe sigurisht e kështu shoqërimin në komisariat. Siç e thashë më sipër është një ngjarje mjaft e rëndë. Ajo se çfarë ka ndodhur ku vendet në dyshje dhe kushtet e sigurisë në të cilën është edhe gjykata e apelit e kemi Edison, pa mundur, po, ndërkohë që gjyqtari është dërguar në spital, deri më tani çfarë mësohet, si është gjendja e gjyqtarit? Si që thashë më sipër si pasojë e plagëve është një gjendje jo shëndetësore, po pritet një konfirmim zyrtar edhe nga buzët e bardha mbi atë se çfarë ka marrë pikërisht mbi plagë që ka marrë edhe gjyqtari në fjalë. Si që thashë më sipër nga armët e zjarrit ka pasur disa shkretje raportohet, por kjo duhet pritur edhe njoftimi zyrtar. Sigurisht se pas dëgjimit të shtënave në sallën e gjyqit, sigurisht jam mbledhur edhe forcat të shumta edhe të punonjësve të policisë aty dhe për më tepër kanë bardhur forcat e komisariatit të cilët kanë bërë të mundur rrethimin e zonës dhe sigurisht ndalimin e autorit të dyshuar. Tani do të marrim në fakt informacione mbi çështjen penale për të cilën po shqyrtonte edhe gjyqtari Astrid Kalaja. Tani nuk kupton të kenë të dhëna mbi se si ka qenë gjithë situata, por në moment që do shkojmë në vendin e ngjarjes sigurisht që do kërkojmë sërish lidhjen për të pasur informacione më të qarta dhe më të sakta mbi ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në zonën në pikërisht në afërsi të Qeverisë Vendore të Policisë së Shtetit, po ashtu mbi gjykatën e jurisdiktorit përgjithshëm të apelit. E qartë, Edison, sa i përket arrestimit të autorit, në atë moment a ka pasur rezistencë nga ana e autorit? Shiko, ka qenë falë proces, pra që dje që të keqen pjesë e procesit gjyqësor, nuk ka pasur ndonjë rezistencë madhe për shkak se sipas edhe informacioneve ai ka arritur, pra në moment që ka qelluar drejt trupës, pra drejt të zonës të ku ishte edhe gjyqtari Astrid Kalaja, është munduar të largohet, por është neutralizuar më pas. Edhe nga punonjësit aty që ndodhen pikërisht edhe drejtorinë në gjykatën e jurisdiktorit të apelit përgjithshëm. Pra flitet edhe për të lagosur të tjerë në sallën e gjyqit? Vetëm për Astrid Kalaja deri në këto momente, pra sepse qëllimi ai ka qenë kryesuesi i seancës, pra gjyqtari i çështjes, dhe të cila kushte ka pasur pikërisht vetëm për atë pjesë zoti Kalaja, pra vetëm për çështjen e falës proces, pra kemi një çështje që po shqyrtohej nga zoti Kalaja deri në këtë moment. Edhe nuk raportohet të kenë fakt edhe të plagosur të tjerë. Ndërkohë, është gjetur arma, është marrë arma nga forcat e sigurisë? Raportohet që është gjetur arma, është ndaluar dhe personat dhe këtu po kryen dhe verifikimet e tjera. E qartë. Edison, të falenderoj për gjithë informacionet e